Si ndodhin ngjarje me sapat juve? Neve ishim në kafet, ngjuam zhurmat, që po për një polic po ikte me vrap. Kaq. Edhe vetëm ku pam atë gruan që ishte shtrirë aty që e kishin vrar. Po? Ndihmonte dikush gruan? Po. Të shpitalit? Po. Kush ishte personi që ndihmonte gruan? Ishin ca çuna. Pra ishin disa djemë, të cilës grup mosh? Nuk e di se ca moshe. Pra kanë qenë të rastishëm, cilët kaluanin në rrugë? Po, rrugës. Për pos gruas, ka person tjetër të plagosur? Ishte një policë që e mbrove në ta makinat këtu. I plagos policia po? Nuk e di. Kur thoni e mbronin, personi i cili ishte i armatosur, kërkohej të godiste policin, gjuante policin, vepronte ndaj policisë? Ne ishim në kafet, vetëm ku ngjum zhurmat. Toj. Mjaftonë. Në rejtë, fanë dhejtë.